Good afternoon. Mirdita dhe faleminderit që u bashkuat në këtë intervistë. Minister. Faleminderit, është vërtet kënaqësi e madhe. This is your first time. Kjo është vizita juaj e parë në Shqipëri si ministër i deleguar për Evropën, por besoj se e keni vizituar edhe më herët, gjatë funksioneve të tjera që keni mbajtur. Cilat janë përshtypjet tuaja për zhvillimet në vend? In our country. Déjà, c'est toujours un grand plaisir d'être ici en Albanie. Vous avez raison, c'est la première fois que je me rends en tant que ministre des Affaires européennes, mais je suis déjà venu plusieurs fois à titre personnel. Sigur se thatë edhe ju është hera e parë që vi si ministër, por kam patur fatin të vi më përpara si shumë turistë po bëjnë. Le président de la République s'est rendu en Albanie en visite. Sa I përket marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Francës, ato janë shumë të mira. Une relation chaleureuse, amicale, s'est lui-même rendu à Paris et connaît bien sûr très bien la France et ma visite a pu être... Presidenti Macron e ka vizituar Shqipërinë dhe kjo vizitë ishte rasti për të forcuar bashkëpunimin për disa projekte të rëndësishme si në fushën e energjisë, inovacionit, inteligjencës artificiale dhe artit e kulturës. À l'intelligence artificielle et le digital ou encore dans l'art et la culture. Franca e mbështet Shqipërinë për të gjitha këto projekte, një lloj sikur e mbështet edhe për Bashkimin Evropian. Européen de l'Albanie. During her last visit, Gjatë vizitës së saj në Shqipëri muajin e kaluar, komisionere e zgjerimit Marta Kos tha se objektivi për përfundimin e negociatave në fund të 2027-s ishte I arritshëm. A e ndani edhe ju këtë mendim? Dhe çfarë masash mendoni se do ta përshpejtonte procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian? J'ai pu constater ici et dans mes échanges depuis des mois avec les autorités albanaises la rapidité des réformes et du processus européen qui est engagé. Nous avons Kam mundur të konstatoj gjatë kësaj periudhe se Shqipëria ka ecur me shpejtësi drejt Bashkimit Evropian. À la fin de l'année dernière, il y en aura un autre qui sera ouvert bientôt et ce qu'a dit Marta. Kemi mbyllur 2 kapituj dhe së shpejti pritet hapet një kapitull I ri. Ce rythme de réforme est continu. L'élargissement se fait au mérite. Po, Marta Kos ka thënë diçka të drejtë. Integrimi është I mundshëm nëse ruhet ky ritëm I reformave, sepse integrim do të thotë shteti së drejtës, reforma në drejtësi, thellim I tregjeve. La protection des minorités, la réforme des marchés, c'est pour cela que les populations aussi souhaitent rentrer dans l'Union européenne, c'est précisément pour pouvoir soutenir cet ancrage. Ky është zgjerimi që mbështet Franca. Zgjerimi është edhe një domosdoshmëri gjeopolitike sepse jetojmë në kohë të turbullta dhe të trazuara, sidomos pas agresionit rus në Ukrainë. Politique de notre continent, en particulier dans cette période de turbulence internationale, la guerre d'agression de la Russie contre l'Ukraine, les questions dans la relation transatlantique, c'est une nécessité pour défendre les valeurs. Është një mundësi ekonomike për të thelluar tregun e përbashkët. Et c'est aussi une opportunité économique pour la compétitivité de l'Europe et l'approfondissement du marché unique. Donc nous soutenons ce chemin européen, ce chemin de réforme de l'Albanie qui devra continuer à se faire sur la base du mérite mais qui avance très vite. In the historic visit. Gjatë vizitës së tij historike 2 vite më parë, presidenti Emmanuel Macron shprehu dëshirën që antarësimi I Shqipërisë në Bashkimin Evropian të ndodhë sa më shpejt. Por konkretisht, si po e mbështet Franca në këtë rrugtim Shqipërinë? Supporting Albania in this path. La France soutient l'Albanie avec le soutien technique, le soutien d'experts, l'accompagnement administratif. J'ai pu le voir ces derniers jours. Nous avons des experts. Franca e mbështet Shqipërinë përmes asistencës teknike. Kam konstatuar që ka ekspert francez në administratë, në drejtësi, në fushën e arsimit. Accompagner les réformes et approfondir les relations entre nos deux pays. Nous avons aussi les relations économiques qui se sont approfondies dans les secteurs de l'énergie, de l'environnement ou encore du digital. 3 fushat kryesore të bashkëpunimit janë energjia, teknologjia dhe mjedisi. Approcher l'Albanie du continent européen et bien sûr nous travaillons. Ne e mbështesim gjithashtu Shqipërinë në rrugën e saj drejt integrimit nëpërmjet negociatave me partnerët tanë. Négociations et à faire en sorte que ce rythme de réforme puisse continuer à être maintenu et soutenu. Your visit. Vizita juaj në Shqipëri zhvillohet gjithashtu në kuadrin e përgatitjes së samitit të Komunitetit Politik Evropian, një format që ka shumë rëndësi për presidentin Macron. Cilat mendoni se do të jenë sfidat aktuale që Evropa duhet të përballojë dhe çfarë interesi specifik mund të sjellë ky format në këtë rajon? La communauté politique européenne, c'est une création à l'initiative de la France au lendemain du 24 février 2022, la guerre d'agression de la Russie contre l'Ukraine, qui est une plateforme de dialogue qui rassemble tous les pays du continent européen. Du Royaume-Uni. Komuniteti politik evropian është iniciativë e Francës e krijuar fill pas sulmit të Rusisë kundër Ukrainës. Ou encore la Moldavie, l'Ukraine ou encore l'Arménie.
Ce n'est pas une alternative à l'Union européenne ou à l'élargissement, mais c'est un forum où on peut échanger sur les grands enjeux politiques et stratégiques de notre continent dans cette période. Është një forum demokratik që bashkon vendet ndryshme që nga Mbretëria e Bashkuar, vendet e Ballkanit, nuk është një alternativë e Bashkimit Evropian, por është një forum diskutimi dhe ndarje e idesh në këtë kohë të trazuar gjeopolitike. D'investir massivement dans la compétitivité de leur continent et réduire leur dépendance sur le plan technologique ou encore sur le plan militaire. Pour cela, nous avons besoin de travailler ensemble, nous avons besoin Europianët ndodhen në një moment delikat, duhet të marrin në dorë fatin e tyre, duhet të investojnë për sigurinë, të krijojnë pavarësinë energjetike dhe ekonomike. Je suis préoccupé par la situation politique et sécuritaire que je vois dans certains pays comme la Bosnie-Herzégovine où je me suis rendu la semaine dernière. L'Albanie représente un pôle de stabilité, joue un leadership positif dans cette région et Jam shumë i shqetësuar nga ajo që ndodh në Bosnjë-Hercegovinë, ndërsa Shqipëria në Ballkan përfaqëson një vend të stabilizuar, një partner dhe ka një vend lideri për ne. À surmonter les différents politiques et à promouvoir un avenir de paix et de prospérité sur notre continent. Let's talk about a little bit about Francophonia and Frankofonia dhe frankofilia e dallojnë Shqipërinë nga vendet e tjera, prandaj mbështetja e Francës është shumë e vlerësuar përdej sfidave evropiane dhe të integrimit. A mund të themi se marrëdhëniet dypalçe kanë hyrë në një epokë të re? that bilateral relations have entered a new area? Oui, je pense qu'on peut le dire et je vous remercie de parler de la francophonie parce qu'effectivement c'est très approprié quand on est ici en Albanie. Déjà, on peut avoir le plaisir d'entendre le Premier ministre Edi Rama s'exprimer dans les événements que l'on organise. Ju falenderoj që e ngritët këtë pyetje sepse frankofonia është kudo e pranishme në Shqipëri. Et puis tous les Français comme tous les Albanais connaissent et admirent l'œuvre de grands écrivains comme Ismail Kadare, bien sûr, qui a aussi profondément marqué la littérature. Kryeministri Edi Rama për shembull flet një frëngjishte të përsosur, madje edhe shumë poetike. Keni shkrimtarin tuaj të madh Ismail Kadare që është mjaft i lexuar edhe në Francë. Et c'est vraiment au cœur du président Macron qui s'est déjà rendu ici, qui viendra à nouveau le mois prochain, de voir comment nous pouvons approfondir nos relations sur le plan culturel, sur le plan... Kemi një lidhje të vjetër historike, por që do të marrë një dinamik të re. Vizita e presidentit Macron në maj pritet të japë një hovë të ri marrëdhënieve. Le campus de l'école 42 dans la pyramide de Tirana qui formera des jeunes ingénieurs, des jeunes codeurs. Ça fait partie vraiment de la diversité de la relation qu'il y a entre nos deux pays. Nous avons inauguré hier... Ai do të inaugurojë edhe shkollën franceze të inovacionit dhe koduesve. Dje ishim në përurimin e Vilës 31 që përbën një vend me histori të ngarkuar për Shqipërinë, por që tashmë është shndërruar në një stre për artistët për të parë botën ashtu siç ata e shohin. La création, voilà, on a à la fois la mémoire de la relation entre nos deux pays, sa racine et la façon dont elle peut se projeter dans l'avenir. Thank you very much. Faleminderit, ishte kënaqësi. Merci beaucoup. Faleminderit.